Armina? Po. Ce-a po bëm? Jam duke lexuar librin për nesër. Përshëndetje, Jora. Përshëndetje. Çfarë janë gënjeshtrat? Gënjeshtrat janë gjëra të fshehura ndaj të vërtetës. Gënjeshtrat për mua janë trillime, histori të sajuara, ose tregimi një historie gabim, të cilat njerëzit i bëjnë për të shfaqsuar si një justifikim. Të marr një shembull, si për shembull kur thyen ti ndonjë gjë, por ti nuk thua të vërtetën, thua, jo, nuk ka thyer ndonjë gjë. Kjo do me thënë gënjeshtër, pra që i fshirë së vërtetës. Nuk i thua mamit ose babit ose këshu njerëzve të vërtetën edhe i gënjeshtër që nuk e ke bërë. Gënjeshtërat janë që unë, kër kam shkuar në shkollë, kam marrë një notë F dhe mami me ka thënë qëfar notë e ke marrë sot në shkollë dhe unë i kam thënë kam marrë më të mirë dhe ndikoj që ka marrë më të keqen. Nga një herë, gënjeshtrat mund t'i përdorin tek njerëz që janë të panjohur, që për shembull na pyesin për diçka dhe ne nuk mund t'i japim informacione për veten tonë, kështu që e gënjejmë dhe më pas duhet të largohemi gjithmonë pa patur kontakt me ta. Gënjeshtrat janë jo e vërteta. Gënjeshtrat janë që ti gënjen për diçka edhe nuk ja tregon të vërtetën të tjerëve. Për çfarë gënjejnë zakonisht njerëzit? Njerëzit zakonisht gënjejnë që të dalin nga situata e cila janë futur, sepse po e thanë të vërtetën, kalojnë në një situatë më të madhe. Sepse ndoshta ke frikë se të rriturin ndoshta mund të bërtasin, mund të të dënojnë, ose ndonjë gjë tjetër. Është më lehtë që të thuash një gënjeshtër duke qenë se e vërteta mund të jetë e vështirë ose mund të jetë një gjë që vërtet ti mund ta kesh të vështirë dhe mund që të ndihesh keq duke e thënë në njerëz të caktuar që kurse gënjeshtra është diçka që nuk ekziston vërtet, duke e thënë diçka që nuk ekziston, ti merr parasysh që çfarëdo që të ndodhë, kjo gjë nuk është ajo që duhet dhe bëhet çdo gjë në rregull. Ma letë është thosh gënjeshtra, po më mirë është thosh të vërtetën. Sëpse gënjeshtrat i bëjmë nga mendja, ndërsa të vërtetat i themi ashtu si që janë. Kam frikë edhe se mos i ndonë një gjë e keqe, se pas e kam për një të keqe dhe që mos... Njerëzit, thon shumë gënjeshtra, por e dura është që ne gjithmonë të themi gënjeshtra të bardha. Po sepse nuk janë gënjeshtra që të fusin në një situatë që bllokohesh dhe nuk janë gënjeshtra të forta, janë thjesht gjëra të vogla, pa rëndësi. Ta gënjeshtra ndoshta si për shembull kur dikush do të zbuloj ndonjë gjë që ndoshta mund të jetë ose surprizë ose ndonjë gënjeshtër tjetër i bardhë që lidhet në gjëra të tjera. Gënjeshtra të mira nuk ka, po gënjeshtra të këqija ka. Ato që si për shembull kur ke bërë ti ndonjë dëm, nuk ja thua dikujt. Kurse gënjeshtra të këqija është gënjeshtra që bën kundrejt dikujt me një qëllim që nuk është po aq i mirë, kur ne nuk ndihemi mirë për të thënë dikujt diçka. Dhe gënjeshtra të këqija është kur të japi një detyrë dhe ti nuk e mbaron. Gënjeshtra e rrezikshme është që do të thonë ngacmon ndonjërin edhe bën gjëra të këqija të tjerëve. Një të rriturit. Nga një herë i duhet edhe të rriturve të gënjejnë, duke qenë për arsye të ndryshme. Nga ata që një fund nuk gënjejnë, po varet se ca gënjejnë, ca zgënjejnë, ca bëjnë shaka, ca jo. Edhe për shumë nga një herë, kur në motra ime do të thënë duhet të ikim që të ikim në një vend caktuar, duhet shpeshherë për shumë prindit ta gënjejnë motrën në mënyrë që asgjë mos qajë dhe të mërzitet kur largohen. Dhe të rriturit dhe fëmijët të gjithë gënjejnë. Gënjejnë për të mbrojtur sekretet. Dhe të rriturit gënjejnë. Si reagojnë prindrit kur marrin vesh që
ti ke gënyer për diçka. Ata sigurisht që mërzite sepse nuk e prisnin, pasi prindit kanë shumë besim kene. Ndonjëherë në disa raste dhe më dënojnë. Por pastaj më thonë që duhet të thosh gjithmonë të vërtetën sepse një ditë mund të bëhesh me një situatë shumë të vështirë. Mërziten, sepse fëmia e tyre nuk po thotë të vërtetën dhe prindri duan që fëmia të thotë të vërtetën. Nëse është në një njështë që është ezez, atëherë ose i bërtitet, ose sjarohet. Thojnë që mos gënje ma. Po gënjeve do të dënoj. Mos të shofësh televizor dhe gjëra kështu për një javë. Sepse nëse e bërë një gënjë që është keqe, nuk ta falin dhe të dënoj. Nëse ke bërë të mirë, ta falin. Sepse ke bërë për të mirë në atër. Prindrit e kuptojnë që fëmija e tyre gënjen dhe bëjnë sigur nuk e din dhe pasaj ja tregojnë. Pra ja tregojnë që ke gënjer dhe nuk du ta bësh më, pra i qortojnë. Po, unë mendoj që fëmijët gënjen sepse kanë frikë se mos prindrit i qortojnë. Unë e marrë me të mira mamin dhe i kërkoj falje. Mendojnë që gënjeshtrat kanë pasoja në jetën tonë? Po, gënjeshtrat kanë shpesher pasoja, aq më tepër kur ja themi kundrejt një familjari, duke qenë se ata mund të duan të na ndihmojnë, dhe ne gënjejmë ata dhe ata nuk kanë në mënyrë që të na ndihmojnë, ndërkohë që nuk e din të vërtetën. Sepse mund të na rrezikojnë jetën. Ti thua ndonjëherë ndonjë gënjeshtër të vockël? Ndonjëherë. Mua më pëlqejnë shumë perimet. Kjo është një gënjeshtër? Po. Nuk të pëlqejnë? Fare. Në ditën e gënjeshtrave. E çfarë gënjeshtre the? Unë theva një pja. Nuk ishte e vërtet. Si reagoj mami me babin? Thajnë, po, e dini ata ju më bëja shakazi, ishte dita gënjeshtrave. Nuk është se kam gënjeshtra. Unë nuk më pëlqejnë gënjeshtrat, personalisht, domethënë më pëlqen më shumë që ose mos ta them diçka dhe ta them në një moment të caktuar, ose më mirë të mos them diçka sesa të gënjej për atë. Gënjeshtra e fundit që kam thënë. E kam thënë me disa shoqe. Ato të më thënë për mbureshin, edhe unë doja të mbureshin, edhe nuk doja të ngelja këshu, dhe më thënë, që më shkëshu. Edhe unë i thash që këtë verë kalova shumë mirë edhe mëra shumë shoqe, por unë në fakt nuk isha bërë asë një shoqe. Qëfar mendove në ato momente? Qëfar do mendoni shoqe? Shoqe do mendoni se unë nuk isha dhe shumë shoqërore në plazhet, unë si është dhejat lasha në dedet, kaloja me prindrit. Unë shumë mendoj. E ke rregulluar sot krevatin tënd? Jo, sepse unë fle po botën një, nuk kam që ati e rregulloj. Mami. Jo. Kësara dhe jo. Jo. Po, e kam rregulluar krevatin. Po, më thua të vërtetën? Po. E kam rregulluar krevatin sot. Në fakt nuk flet e krevati im, flet e krevati motrës babit. Ajo është në Gjermani, po vjen në njëherë në verë, edhe fle aty, po unë fle të krevatin. Kërës është ajo, fle të krevatin. Është me i madha i? Babi. Jo, ky krevati që ti flenë, është me i madhë si sa krevati dhomës tënde. Po të gjithë një soj janë, po që shofë në një gjithë të televizori, se kam drejt aty afer, nërsa nga aty që fle unë nuk shofë të gjithë. E shohim nga shumë larg.